Për 90 minuta përballë gazetarve, Edi Rama bëri bilancin e vitit që po lëm pas, e që në fakt u përqendrua më shumë tek situata politike. Ndërsa opozita ka lajmëruar aksionin e ri në janar, Edi Rama e përsolli një mesazh të drejtë për drejtë kundërshtarit të tij politik. Opozita e ka provuar gjitha këto që thotë se do t'i bëj prapë, e prapë, e prapë, por rezultat ndryshe nuk ka. E një rrugë që i dihet fundi. Edi Rama nuk kurseu sërish ftesën për rivalin e tij politik Lulzim Basha me një objektiv, çelin e negociatave, edhe pse nuk ngëroi të ironizoj. Është artist, a i mbeson, po ka frikë. E ndërsa jemi në prag të ndërrimit të viteve, Rama thotë se nuk ka një dhuratë për Lulzim Bashën, e kjo për një arsye të fortë. Nuk jemi miq, kështu që jemi shok, kështu që nuk kam një dhuratë në adresë të Lulzim Bashës për këtë vit. Rama foli edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim, e këpucën e kryetare së saj, Monika Kryemadhi. Monika më shumë më kujton Eleonorën e Selitës, se sa Arin Rustemin me thonë drejtën. Kryeministri lajmëroi se në janar do të filloj të ketë rezultatet e para, edhe reforma në drejtësi. Besoj që në fillim të vitit arshëm, do të shikojmë rezultatet e para konkrete të punës për pastrimin e pallatit të drejtësisë. Por a ka frikë Edi Rama nga reforma në drejtësi, edhe pse thotë se çdo parti ka derat e saj. Nuk ka rëndësi se çfarë them unë. Fjala ime është, sidoqoftë në konflikt interesi, ka rëndësi se çfarë thotë drejtësia për këdo. Për këdo. Kështu që ju e kënë gjuar shumë politikanë që ti bie në gjoksit për të treguar virgjërinë atyre. Unë nuk hyte ka ta që bëjnë të.